Akademia Albania Judo Kodokan, që drejtohet nga mjeshtri Anton Shkoza, vjen të jetë në vëmendjen e judistëve më të mëdhej të botës, kampion bote nga Japonia, Anglia, Franca, rekordmenja absolute e Melinda Kelmendi, Anton Cena dhe mjeshtri judos dhe arteve marciale, italiani Angelo Boschetti, po i qëndrojnë pranë këtij ekipi. Ky fundit vjen çdo vit për të testuar judistët e kësaj akademie dhe u shpërndan natyrë që e meritojnë certifikata që janë të njohura në të gjithë botën. Shumë bukur. Merë diplomën Martini që e ka mërë i ty. Për presidentin e kësaj akademie, Anton Shkoza, ky është një moment i veçantë pasi të rinë testojnë dijenit e tyre dhe aftësi që kanë marrë gjatë gjithë vitet. Këtë nivel e ka rritë vetë kjo akademi duke pas një mjeshtër të madhë si Angelo Boschetti, i cili është nërmjeshtrat matë mirë një Itali, nuk gaboj me thënë që është nërmjeshtrat e mirë edhe në botë. Ndërsa mjeshtri italian vlerëson nivelin e judistëve dhe veçanërisht kontributin që jep Anton Shkoza për këta fëmijë. Posso dire che questa settimana effettivamente è stata molto importante. E abbiamo lavorato tantissimo. Mund them që kjo javë ishte shumë e rëndësishme. Kemi punuar fort me gjitha nivelet nga fëmijët e vegjël deri tek të rriturit. E gjithë puna bërë nga Anton Shkoza dhe instruktorët kanë dhënë frute të mira, pasi trinjtë janë shumë lartë edhe teknikisht. Këto ditë kemi punuar edhe me sportistët të mëdhenj. Kam trajnuar dhe oficer policie, ushtrie, sidomos në teknikat e vetëmbrojtjes, që atyre ju duhen në punën e përditshme dhe jam mjaft i kënaqur. Ajo që më vjen keq është mbështetja thuajse zero për këtë akademi. Po të ishin në një shtet tjetër, me këto rezultate që kanë këta, do të trajtoheshin si nderi qytetit, nërsa këtu nuk ju kanë ndërtuar askush asnjë palestër. Me duke të çuditshme, Anton Shkoza jep gjithçka për rreth 100 të rinj të këtij qyteti, sakrifikon edhe veten, ndërsa të tjerët asgjë. Albania Judo Kodokan është një akademi e njohur në të gjithë botën dhe e licencuar nga mjeshtrit më të mëdhej të judos. Së fundmi, pranë këtij ekipi, po stërviten edhe pjesëtarë të forcave të armatosura të Shqipërisë dhe policisë së shtetit duke perfeksionuar aftësitë e tyre. E çuditshme pasi kjo akademi tërheq vëmendjen e të gjitha federatave më të njohura në botë, ndërsa vetë bashkia e Vaudesit, që krenohet me këta kampion, nuk jep asnjë mbështetje. Premtimet kanë qenë të mëdha, por ato i ka marrë era dhe gjithçka i mbetet në dorë Anton Shkozës, që pavarësisht se fati ka rezervuar që të mos jetë më 100% të aftësive të tij, ai po jep shumë, më shumë se të tjerët për sportin, por edhe për qytetin e Vaudesit, Shkodrës dhe gjithë veriut.